Ndotja masive pushton vijën bregdetare në zonën e Kallmit, ku bregdeti i plazhit është të mbushur me papastërti nga bidona plastik dhe mbetje të tjera që shtrihen në të gjithë gjatësinë e tij. Një qytetar peshkatar i zonës ka kontaktuar me redaksinë e lajmeve në radiotelevizionin Adrianet dhe ka denoncuar këtë alarm mjedisor, duke filmuar edhe gjendjen që ndodh prej disa kohësh. Derdhja në det e lumenjve bashkë me ujrat sjell edhe këto ndotje, që për zonat ujore që përshkojnë rrethe e qytete nuk është se janë të panjohura për ndotjen që mbartin. Fenomeni i hedhjes së mbeturinave urbane edhe në lumenje përrenjë ka bërë që ai të përhapet tashmë edhe në zona detare për të krijuar një ndotje të jashtëzakonshme të ekosistemit, si natyror ashtu edhe ujor. Pasojat përveç se ekologjike që duken në sipërfaqe me tonelata janë akoma edhe më të rënda në thellësi të këtyre hapësirave. Ku rriten gjallësa të ndryshme në ujore dhe që në lokalet dhe restorantet e Durrësit vijnë të servirura në pjatat e preferuara të qytetarëve. Është shumë e rëndë situata që përshkruan ky qytetar, që shprehet se nëse e shikon nga afër, mund ta konsiderosh vërtet një katastrofë këtë pamje. Ndërkohë që me fuqinë e dalgëve të detit, erën e fortë ditëve të ftohta, sasitë e mbeturinave vetëse shtohen e shtohen dhe askush nuk vjen ta shikojë nga afër gjendjen. Edhe pse fushatat e aksioneve të pastrimit bëhen në kohë të ndryshme, kjo nuk është dhe nuk do të përbënte zgjidhje të përhershme. Ndaj duhet bërë i mundur ndalimi me ligj i hedhjes së mbeturinave në lum apo përrenjë, vend grumbullime nga ku e kanë prejardhjen dyndjet masive të papastërtive që po përpinë bregdetin.